Çfarë ofron Muzeu Kombëtar i Artit Mesjetar në Korçë dhe pse duhet një vizitor ta shohë nga afër atë, cili është ndoshta mesazhi që ju keni për çdo që është duke na ndjekur dhe shfaq interes për të qenë në këtë muze në një moment që do të vizitojë juglindjen e vendit dhe Korçën? Muzeu Kombëtar i Artit Mesjetar tashmë është kthyer në një destinacion i cili nëse vjen në Korçë ose në rajonin e Korçës është i pashmangshëm, duhet vizituar patjetër. Ai jo vetëm për shfaqje vlerat që kemi pasur ndër shekuj të artit mesjetar, ato traditat, kulturën, rite, të cilat dashur pa dashur, përveç se janë mbrojtur me heroizëm të madh prej komunitetit, prej popullit ton, tash i arrin dhe të shfaqen dhe mund t'i shohë kushdo. Është koha që jo vetëm vendasit shqiptarët duhet të njihen me historinë e tyre të kaluar, por edhe të huaj të shikojnë se vlerat e jashtëzakonshme mbartin ne. Kjo i përket jo vetëm historisë të hartit, kulturës, traditave dhe gjithçka që ajo na bën ne të krenohemi.